Para antarve të këshilët komptar, vetëm pak ditë para se të izëlohet në shtëpi, sa liberisha zgjodhit të drejtohet me një mesaj në dërkomptarve që akuzojnë ata për korupcion. Një dënua që sot është në burg me gonigal, zyrtari me i lartë, nështë të nërmet lartë të kunër zbulimit Amerikan, korupto nga edirama, dhe të nështë të nështë të nështë të nështë të nështë të nështë provë, nështë të nështë asë i dokument, e vërteta më autorizon ju të ju thëmë të gjithë atyre, që akuzuan pa asë një provë, fakta po dokument për korupcion sa liberishen, zonjë, zotri, sër, madam, excellence, honorable, dhe që fa do titull ja po funksioni që të mbani, para se të përsërisni këte genjeshtër, këte akuzë për sa liberishen, kontroloni gjepat tuajë. Unë jam Sali Berisha, në fuqinët vërtetës nuk më poshtëm kur. Ndërko arestimin e ti, Berisha e cilëson një arritje të aksionit opozitar, pasi dëshmonë si pas ti, se vendin do në diktaturë, ndërsa pas këti momenti, si pas Berishës ka ardhur koha për fazën e dy të aksionit, veta i garantoj se do të gjejë mënyrën për të bërë opozit, pavarësisht masave që do të merën dajti, ndërsa demokratëve i bërë i thiri që të reagojnë. Arrestimi Salveris, sigur tjeni ju, shenon fitorën e par madhore të këti dy vjeqari të rikëthimit opozitës vërtet, mburoj fuqishme, ndaj për pjekive të blerjes dhe shqitjes, kontrolit opozitës nga Edi Rama dhe koruptokratet e ti. Salveris a nuk e gjdojnë kur, jo në shtpi, apo në qeli, apo në në një ishu. Por, po ju them këtu, se dhe në hanë po të më qojnë. Unë do të gjejmë njërën të bëj opozit dhe të qëndoj për të bërtetën. Të intën me 27 ditorë, krejurit e melimit ftojnë bër shtetësit si e ti që të protestojnë para gjukatës e lartë, pasi si pas berishës, gjukatët e kontroluar nga qeveria do i apin logon dhe vullin e pëdës, lullzin bashës. Protesta e 27 ditorit me shumë gjasë nuk do të udhëhiqet nga berisha, pasi një dit për para, gjukata e posaqme do të vendosë për kërkesin e spak për arrest shtëpije.